Për fat keq, kjo ditë feste e demokracisë nisi me ngërçin absurd të krijuar nga KQZ-ja, me bllokimin e votimit në shumë qendra në Shqipëri, për shkak të mos funksionimit të pajisjeve elektronike të identifikimit. E pabesueshme që KQZ-ja të mos testonte dhe siguronte funksionimin e pajisjeve në çdo qendër, qysh minutën e parë të këtij raundi zgjedhor. Po edhe më keq akoma ishte hezitimi i pakuptueshëm i KQZ-s për ta zgjidhur këtë ngërç të krijuar nga ajo vetë, duke vonuar me orë fillimin e votimit në qendra të bllokuara. Kjo sollje dhe largimin e kuptueshëm të shumë zgjedhësve nga qendra e tyre e votimit. Na vjen tmerrsisht keq për këtë. Edhe KQZ-ja duhet të kërkojë një ndjesë publike të gjithë atyre që u larguan në mëngjes për këtë dështim të saj në garantimin e nisjes së votimit në çdo qendër.